Pas rreshjeve të dëborës që kanë përfshirë juglindjen e vendit, të gjithë zonat malore të qarkut të Korçës janë të izoluara. E gjithë kjo për shkak të trashësisë së madhe të borës. Një gjë të tillë ka bërë me dije vetë prefekti i qarkut të Korçës, Doris Pirollari, ashtu siç tha se në disa prej fshatrave të zonave të thella të prefekturës ka pasur edhe probleme me energjinë elektrike. Gjatë natës është përballuar një situatë tepër e vështirë me rreshje shumë të dëndura dëbore, veçanërisht në qafthan. Në saj të punës që kanë bërë kompania kontraktore, policia, autoriteti rrugor është arritur të përballohet me shumë sukses. Sigurisht që ka, sepse varet edhe nga rrjeti, ka ndërprerje dhe në Pogradec mbrëm ka pasur ndërprerje. Punohet në të gjithë qarkun për të vendosur to në zonat rurale njësitë administrative ka ndërprerje të vazhdueshme, por jemi të gjithë në gatishmëri për të kthyer energjinë, por akset e para kryesore janë të hapura gjithë. Në zonën malore janë të bllokuara me këto rreshje kaq të dëndura dëbore, është e jashtëzakonshme. Unë kam qenë mbrëm vetë në qafthan, në saj të punës që është bërë është arritur që të kalohet, kurse në zonën rurale janë të bllokuara dhe po punohet për të hapur. Për shkak të rreshjeve me intensitet të lartë, por të shoqëruar edhe nga era e fortë disa prej fshatrave të njësisë administrative në bashkinë e Pogradecit, nga mbrëmja e djeshme vuajnë mungesën e energjisë elektrike si pasojë e defektit të rënd.